Shqipëria përshëndrohet në një vend ku shtetasi të huaj mund të punësohen lirisht. Për mes disa ndryshimeve radikale në ligj, qeveria ka hequr kufizimet për këtë kategori, duke hapur tregun e punës edhe për shtetet që nuk janë anëtare të Bashkimit Evropian. Leja e punës është hequr për çdo të huaj që do të punësohet në sektorë të ndryshëm, me qëllim rregullimin e pasojave dhe rimëkëmbje nga fatkeqësitë natyrore. Nga plazhi Durrësit, një ndër zonat më të prekura nga tërmeti, ku ndodhej për të inspektuar punimet për rikonstruksionin e një ndërtese, kryeministri i vendit Edi Rama ka pohuar këtë fakt. Mungesa fuqisë punëtore do të plotësohet me shtetas të huaj. Provojmë të kalojmë ligjin që kemi gati që rindërtimin ta kemi pa probleme fuqie punëtore, do i sjellim punëtorët në jashtë. Nuk kemi çfarë punë tjetër, sado absurde që duhet. Po që janë fuqishëm. Vinë njerëz nga fundi të botës punojnë në Shqipëri edhe Ardhja e shtetasve të huaj, veçanërisht atyre nga vendet e botës së tretë, po formësohet dita ditës. Duke qenë se kjo fuqi punëtore paguhet më pak, me lehtësirat e krijuara do të dominojë tregun, duke thelluar papunësinë në vend.